Miq të dashur të ekranit Ora News, mirëmëngjes. Sidomos ju ambisa që tashmë ndodheni para ekranit për të marrë një sugjerim tjetër për të nisur ditën e sotme dhe për të pasuruar menun e shtëpisë tuaj. Së bashku me Shef Titin, edhe sot do sillim një recetë e cila do të na ndihmojë në zgjedhjet që do të bëjmë. Mirëmëngjes Shef Titi, mirëse të gjej. Mirëmëngjes Odina, mirëseerdhe. E nisim bashkë edhe këtë ditë sot me një recetë. Patjetër, patjetër, është një recetë e thjeshtë, është një sup brokoli. Unë zakonisht supat i kam 10-15 minuta, unë mundojmë që këtë supë ta përmbledhë në minutajin që kemi në emisionin tonë. Është një supë shumë e thjeshtë, shumë e shijshme. Okej, zgjedhja shumë e mirë e brokolit. Nga nisim. Përbërësit janë karrot, qep, urdër, trumz, piper, zi, krip, djathë kashkavall, jalp dhe pak pana me miell. Okej. Unë kam zgjedhur edhe bukë integrale. Cilën dhe ta marinoj, ta vajis, një lukë të tërë, dhe fillimisht dhe ta shtyp të dadën kënorë, që është një dadë kule. Kemi filluar punën me një nga produktet e kompani Savex, që na vjen në ndihmë që në fillim të realizimit të kësaj recete, pra kemi fjalën për këto dado të cilat kanë esenca të ndryshme, mund të jenë me esencën e mishit të pulës apo mishit të viçit, mund të jenë me esencë perimesh, e gjithmonë mund të përdoren për të shoqëruar gatimet të cilat vetëm do të përfitonin shije. Faleminderit kompani Savex, por gjithashtu edhe Ecomarket, ku në të gjitha pikat e supermarketit ju keni mundësinë që të pasuroni këndin e kuzhinave tuaja. Ndërsa ne kemi filluar nga puna për realizimin e supës sot. Do të hedhim të gjithë masën apo jo? Jo, gjysmë është mjaftë. Na mre shumë kryp. Dhe mendoj që do të shkojnë në furë pas pak. Pasi, po e të fjallë. Ti du të mbash një sy këtu, një sy e ti. Po, me shumë vëmendje do të ndjekim. Furën e kam regulluar në 160 gradë. Dhe fillojmë duke bërë qepën fillimisht. Do marrë 3 qerek, për që kjo qepa është pak e madhe. Pra, një qepë mesatare. Kjo qepa jonë ishte pak më e madhe, unë marrë 3 qerek. Një supë që do të përmbaj përime të shëndetshme për sot, ndër zarzavatet më të mira është klasifikuar edhe brokoli, ndër 10 më të mirat, pasi ajo përmban minerale, antioksidantë dhe çdo gjë që është më e nevojshme për gjakun dhe për organizmin. Gjithashtu ka edhe veti për të luftuar sëmundjet kanceroze. Në të njëjtën kohë ajo do të shoqërohet edhe me karrotën që do të japi dhe ngjyra supës tonë. E kemi nisur punën gjithmonë nga qepa, është e para që shkon për para përgatitje. Ndërkohë që unë vazhdoj me prerjen e këtyre perimeve, më duhet të pakuj rudina. Pa humbur kohë, ndezim sobën. Qepa në duhet shumë pak kryp, rrëth gjusëm lukë e qaj, dy lukë vaj. Një tjetër produkti kompanis Aves është vaj Altis, dhe që gashtu uj. Dhe uj, i dhe gjithë të uj. Ndërkohë që qepa zbutet, unë do të pres karotën në kubik. Si e ka lau fundjavën? Fundjava shkoj mirë, duke u shqyër më tepër me vëmendje e gjëra të mira, nga këto që marim parasysh prej recetave. Ku gjithashtu të gjithë teleshikuesi që mund të kenë humbur ndoshta ndonjë punë tjetër e receta juaj mund të klikojnë në YouTube dhe atje do të kenë mundësinë që të gjejnë gjithçka që mund të jetë humbur prej tyre në orën 8:30 minuta transmetuar në ekranin e Ora News. Pra thamë se 4 karrota do të jenë të mjaftueshme për realizimin e kësaj supe, ndërsa kemi mjaftueshëm edhe brokol
Brokoli do marim vetëm pjesën e lullet. Pa kërcelin. Kërcelin do ta gatuajmë vetëm kur bëjmë sup kremoze brokoli. Më duke se kemi bërë një sup kremoze brokoli. Që e zbukurën me pana. Një nga puntatat e hershme. Okej. Këtu, karotët e fresa du të kesh kujdes. Të them ty, Rudin, se kur them ty, në gjendë dhe ambisët. Pa tjetër. Atere, të gjithë të karotët në formë kubike. Të njëtën që do të bëjmë dhe me brokolin, duke përdorë vetëm pjesën e lulles. Dhe si që thamë, kërseli i saj mund të mbahet për të përdorë një tjetër sup, që është sup kremoze. Me që jemi këtu, kërseli ka një lëkur, të cilën unë do të tregoj se si iqet. Kjo lëkura iqet dhe zhvishet. Shikon? Pjesa brëndshme, pjesa brëndshme mund të përdorësh te makaronat, mund të përdorësh... E lidhe mjaftëmirë me makarona, sepse një nga vendet e para që e ka kultivuar brokoli në shpikëri është Italia. Të duke si emri italian, brokoli. Brokoli. Ndërkohë, kur ne jemi duke përgatitur edhe perimet e tjera, kujtojmë se kemi vendosur pak qep në zjarë, ajo është duke u zbutur, duke zjerë me shumë pak ujë, dhe gjithashtu vaj dhe kryp. Sasje e ujtë nuk e le që të qepat të digjet. Të njësi. Një pjatë të lutëm. Sa shohë duhet absolutisht vetëm pjesa e lulles, sepse ti po largonë edhe pjesët më të njëta që më të lidhen me kërcelin. Duhet të jem pak edhe estetik, tjetë estetik në pjatë. Brokoli dhe idhet në momentin e fundit, shku që 2-3 minuta do që të mbaj dhe njyrën. Kujtojmë dhe njërë tjetër atë truku nëse ne dëshirojmë që të ruajmë gjurën e brokolit por edhe perimeve të tjera, duke e kaluar ato më pas një gjysmë zierje në ujtë të ftohtë, sigurisht duke e mbajtu në një enë. Rudina, më ndihmon pak të lutem edhe me pak ujtë, të qepa, po shumë pak ujtë, edhe pak, a, ja. Okej. Unë gjithmonë kam pasur parasysh një figurë të pemës, kur kam parë brokolin apo lule lakrën e bardhë, sepse ato janë e njëjta familje dhe kanë shumë gjashmërimi të tyre. Ndërë të tjera, tani të kjo periudha e daljes nga dimri dhe hyrjes në pranverë, duke si kur supat janë shumë të nevojshme, sepse nuk di qëfar të hash, nuk e ke iden se qëfar do t'i shkonte për shtatë organizmi tënë në një vakë të caktuar. Supat janë dhe të lejta. Supën unë besoj se nuk do t'a shpangim. Një sup mund të konsumohet në drek, në dark, shu që nuk është se do mëzdoshme, po është një reset që gatuhet shpejt, merë vitaminat që mëhan të perimeve. Kjo sup sot nuk ka asë loj mishi. Nuk përmban asë kolesterol. Shumë e shëndeshme dhe shumë e shishme. Duhet them ka djathin kashkaval që pasuron nga i ka që ti sa për përmënde. Djathin kashkaval është pak i pasur me ndyrë. Kemi përfunduar me përrimet. Më duhet pak gjalp. Gjalpi vitam, një nga zhjetet më të mira. Një lukë gjalp. Pra nuk e kemi konsumuar të gjithë në rasin tonë. Dhe presim sa të shteroj pak ujë.
Po, me bukët e thekura si jemi? Bukët e thekura duhet ndoshta të marrin edhe pak ngjyrë. Do të presim për të zbukuruar, kam përshtypjen atë tasin e vogël të mbushur me supën tonë në fund. Po, është mirë. Zbukurimi është gjë tjetër, por radhë pa arsye. Po, një kombinim midis të dyave. Duhet të hudra të hudra? Është rada e hudrës. Është... Pra fërsisht sa thelpi mund t'jen atje? Është midis një dhe dy thelpi hudrë. Unë e bluaj hudrën. Pak të në përgjelat. Kështu të dhe më shpejt. E kam hudrën të bluar. Je për një shije fantastike. Plus që është... Të kam thonë që është antibiotik i natyrës. Trumëzën të lutem. Dhe trumëzën të japi një shije... Një rëm... Të mrekëm lushme. Okej. Jemi në momentin që të hedhim pak piper zi dhe karotën. Okej, rreth gjysmë luge qaj. Dhe sigurisht karota që është më tepër e fort, do t'i duhet edhe më shumë kohë për të zbutur, kështu që kalore para brokulit. Dhe katër karotat në, brokli si që thash, brokli dhe jetë 2-3 minuta e fundit. Pa, është një mënyrë tjetër për këtë loj supe, mund t'a bëjmë metodën që ti sa përpërmën dhe erudin, mund t'a bëjmë në veçanti, në ujtë në zetë, në ujtë të valuar për 3 minuta, dhe direkt në ujtë ftohtë, dhe 10 sekunde për para se të shërbim, edhim në supë. Por, këtu brokoli do në japi edhe pak shijen në ri pak më gjatë. Të vazhdojmë për zgjerjen sistematikisht për të zbutur edhe karotën. Duhet pak krip për udit. Edhe pse po punojmë sot... Një luk i gjusë qaj. Sepse po punojmë për një supë, ende nuk kemi shtuar ujnë, kështu që do të na duhet ka udisim edhe pak, e më pas masa do të bëjtë voluminosa. Më duhet rreth 1 liter ujnë. E kemi gati, në momentin e durë, po. Okej. Okej, edhe ujnë të lutëm. Pra thamë për avërsisht 1 liter e gjysëm. Dhe sa të mbulohen perimet. Ndërko që supa jam apo eksaktësisht qepa dhe karotat zbutën, mua më duhet të përzihi pak mjellin me pana. Okej. Më duhet të bëj një përzihi të mjellit. Me pak ujë, si që tam pak parë. Dy lukë mjell me pak ujë. Të ftohtë. Shtojmë dhe panën. Kjo du të nga shërbej për të lidhur edhe supën, për të bërë atë lidhjen e durë, por edhe duke shtuar shijen. Oke, dhe shumë pak e skrip. Dhe pak është piper. Pra, një agent trashje. Dhe djave një shka malë. Të gjitë. Pa. Unë kam 50 gram djatë ka shka malë, të grirë. Dhe të shkoj e gjithë në supës. Dhe emri i kësaj supë, është supë brokoli me djatë kashkaval. Në rastin tonë, unë kam zgjedhur djatë italian, parmezan. Zgjedhje shumë e mirë. Dhe është dhe aroma e djatët që do t'i shkoj
supës. Jemi gati? Këtu? Deri... Sojmë se deri ku jemi me përimet. Do të vazhdojmë? Trumza mbretëron. Era e trumzës është era që dominon këtë supa jonë. Do të vazhdojmë të qëndrojmë besnika asaj idesë që përimet duhet të jenë pak më tepër se gjysëm të zjera, apo këtu duhet të zbuten totalisht? Normalisht, në asnjë moment, unë nuk i zbus perimet. Okay. Erdi koha dhe brokolit, okay. Të cili dhe të alep një më shumë se 3 minuta. 2 ose 3 minuta. 2 ose 3 minuta. O shtua dhe volumin në tenxhere tani, me shtimin e brokolit, ngjyrat u alternuan, presim të marim shijen e duhur. Ok, me edhe pak ujë rutina, sa të mbëlloj edhe brokolin, dhe... Nëse është një. Duhet edhe përziri që sa po... I gjatë të përën. Pra, masa e përgatitur me pana, me miell, me djathë kaçkavall, që si që pa atë ishte 8 voluminoze, ta është mështuar tek supa për të bërë edhe lidhjen e duhur. Ndryshoj edhe ngjyrën në të rësi. Okej, okay, atëre do e lëm sa të marrë i valj. Sa të marrë i valj. Që të shtuke dhe era e miellit. Ok, Rudina, jemi në përfundim të recetës, më duhet të nxjerr bukët nga furri. Bukë e thekur. Çfarë arome e këndshme që ndihet, edhe pse ajo ka qenë e marinuar vetëm me vaj dhe kryp, dhe jo, e shumë këto arome. Kemi edhe dadën e pulës, mos harro. Ato, një tjetër produkt shumë rëndësishëm për realizimin e dhënies së shijes në këtë recetë. Okej, okay, presim të majdanozin, rreth gjysmën tufë majdanoz. Kemi evituar bishtat dhe po marrim vetëm pjesën e gjethave, atje ku jeshilloku dominon dhe shija do t'jetë patjetër edhe më e ndjeshme. Okej, okay, e lëmë njërë dhe shërbejmë supën. Supa me perime është gati. Brokol, karrota, kremi i përgatitur dhe gjithçka tjetër që është përmbledhur në këto pak minuta mund të jetë tashmë gati për të shërbyer për familjarët tuaj nëse ju sot do të zgjidhni të gatuani këtë recetë. Ja kuqenka. Sheftiti e ka mbushur plot kasin. Do shtojmë edhe pak bukë tani dhe majdanozi gjithashtu. Edhe që është jam i tort. Duke si ato supat kur ti kënë oreksi, ti e ke gjetur zgjidhjen se si ta kthesh ata. Atëre, më thuaj ti në dinë se okay. Çfarë kemi për të edhe si. A më të them unë. Të dy së bashku ne do të vendosim tani çfarë note mund të vendosim kësaj supe, por unë e shoh në sy që është nga ato supat e adhurueshme. Vetëm kaq. Ta provojmë. Djathi parmezan mbretron. Është një shije perfekte. Kam përshtypjen që është gjithë sekreti. Unë di edhe aromën e trumzës. Trumza është një nga erëzët që ka aromën shumë të fortë dhe akoma mund të ndihej. Kemi dy zgjedhje, të vazhdojmë të flasim apo të vazhdojmë të konsumojmë supën. Si dush, më sa ne flasim. Okej, okay. Ne përshëndetemi këtu miq të dashur, kemi përfunduar me supën sot. Mirupafshim, ditë të mbarë. Thank you.